Vajza e vogël gjen një dhomë sekrete në shtëpinë e saj që rezulton në një surprizë. Kur përgatiten për të mirëpritur një ardhje të re në familje, prindërit në pritje do të ndërmarrin të gjitha llojet e hapave për të përgatitur veten dhe shtëpinë e tyre. Ata do të lexojnë të gjithë librat e foshnjave, do të mbrojnë shtëpinë nga fëmijët, do të blejnë më shumë pelena se sa mund të numërojnë dhe do të lyejnë dhomën. Megjithatë, kur një çift në Angli mësoi se do të kishin një vajzë të vogël, babai i ardhshëm pati një ide mjaft unike. Në vend të gjërave zakonshme, ai vendosi të përfundonte një plan që do të kërkonte më shumë se 6 vjet që të mund të realizohej. Por kur u bë, ia vlente plotësisht. Kur një baba anglez, pa emër, mësoi se gruaja e tij do të lindte, ai e dinte se ishte koha për të filluar përgatitjen. Megjithatë, kjo ide e përgatitjes për fëmijën e tij të parë nuk ishte ajo që shumica e njerëzve mund të prisnin. Para se vajza e tij të lindte, ai vendosi të fshihte diçka në shtëpinë e tij që ajo ta gjente. Ai e mori këtë projekt kaq seriozisht, saqë në fakt priti që vajza e tij të mbushte 6 vjeç për t'ia treguar. Kur ai ishte gati t'i zbulonte projektin, ai tha asaj se duhet të pastronte një bagazh të vjetër, plot me mbeturina. Ajo nuk e vuri re që babai kishte ndezur aparatin e tij, ose se gjyshja dhe nëna e saj dukeshin të etura për të parë ngjarjet si zhvilloheshin. Vajza e vogël më në fund gjeti diçka që nuk e priste, një copë letër të vjetër